Se kuptova. Kur dalësh jashtë ruaj një njeri tjetër, them kurse jo. Ah. Mos ruaj brikën. Si e lamë përfundimisht, mos u mor me jashtë pra, si thu ti? S'përmenda njeriu. Si e kam i lonë pra? Po, po, unë s'po të përmend njeriu. Dokert, në dhomën e dëshirave. E erdhi ky shpërthimi. Shpërthim Trëndëlina. A me sabah do të një ujtë të kyta, po? Kujtë? Si ka me të mara, ka që pra ti? Të qonë për këtu? Për të kujdes, Artan, se... A, ti avokati. Avokati i Bolit apo i Mateos? Kujdes aty ku je ulë, Artan. E, unë ulem ku du. Se i bje me la krevatin me aqe, e burë. Me acid. Shëndrit, vendos mikrofonin. Vllai i madh, Po, do po. më thonë hiç s'kam. Ja, erdhën tashi, po. I bje me la krevatin me acid se i ulë aty, Artan. E, Kupton? A më gjove mërë? Po Artan, të pëlqen ngjyra kuqe? Po, normal, Bravo, aty e ke derën një ditë. Normal. Edhe aty. E, a menove shumë të gjo? Ore, meno që do bësh, o shoku, se në të hik ditët. Në humish bastin, o shok. Si do dalish shokëve përballë? E disa që sharak jetë. Si do dalish përballë shokëve, mëse janë çunat mirë ata, dhe ti çuni mirë. E disa që sharak jetë. Hajde pim me kafe me shokun tat. Je tepër i sharak. Ti jap ca gjëna, ca gjëna. Ati ke Si folet, si folet me robin. Me kë po flet, e. Ngerta se ta paguj unë kafe një këtije. Merë dhe një tega Unë du me pi me ty, bu. Merë dhe një tega ki. Unë du me pi me ty. Mësoj shokët si flitet. Po, unë thashë pra, unë mësoj nga njerëz që janë më të ditur se unë, më të mirë se unë. Ti s'hyke te kjo kategori. E kupton? Unë po ta jap këtë shans. Ti s'hyke te kjo kategori, Arta. Je shumë larg meje. Mu këtë gjë s'ma ka thonë Brikena, për shumë. Kam fol me te, si rob. Ky është problemi, Artan. Që do thotë? Problemi është që Brikena të lejon ty, Rogertin, dhe njerëz të tjerë që merrni me mu nga mjesi në lejon një Artan Kola që më thotë mu, nuk do e lejoj të dashuroheni, lejon që të ulet të bisedoj me ty për marrëdhënien time. Këto gabime bën Brikena. E pse po ka... Kurse unë s'i bëj këto gabime, në qoftë se ajo të bëjë bisedë me ty. Për mu, zgjedhja e sajt, gabimi e sajt. Që ka gabim, a? Normal. Po jo vlla, kur shohim neve i dron si puna jote, një gdhë. Normal që është gabim. Një gdhë. Po di ku është që s'di ça po. Po di ku është llogari që s'keni bajo. Që unë e kam emrin Mateo Bori, Artan. Një nga trup me personin e gabum, ta bëj edhe malorë. Mu? Ah, ty të gjithë tjerë. S'llogari sa s'ty asnjëri këtu mrena. Po ti e njerëz i gjithë si puna jote. Në jetën time. Ti kujton se ke bëj biseda. Ti je dështuar.